drejta që Klodiana është revoltuar. Jo, lutem, jo, lutem, se duhet ta tërheqësh atë fjalën. Je kam të tërheqësh, dëgjova diën specifike që policia e shtetit nuk e kishte nevojshme këtë show dhe ka nevojë për një hetim nga agjencia e mbikëqyrjes policore, sepse skena të tilla nuk i bëjnë mirë imazhit të vendit. Sepse kur kjo i ndodh një ish presidenti, pavarësisht për çfarë akuzohet, imagjinoni se si sillen me popullin e thjeshtë. Dhe të thehemi pas në kod, kujtojmë rastin e Klodian Rashës që u vra me plumb pas shpine dhe ishte i pafajshëm. Unë jam e keqardhur në fakt nga deklaratat e ministrit të brendshëm, sepse ndryshe nga ju të gjithë, jam ndër njerëzit që kam njohur 20 vjet përpara. Dhe ka qenë një zyrtar me një karrierë brillante në policinë e shtetit dhe nuk i shkon fare për shtat një rol i një politikani me mbledh që në prag të një fushate zgjedhore, në këndvështrimin tim, nxit një urrëtie të panevojshme mes qytetarëve dhe forcave politike. Ministri Brendshëm është titullar politik, i takon policisë së shtetit që sigurisht këto pamje nuk e nderojnë, forma dhe mënyra se si policia e shtetit mund të veprojë për të ekzekutuar një vendim gjykate janë gëmë të ndryshmet, kur policia e shtetit do, ju e dini shumë mirë, fevzi të hedhin vallen e kuksit ne po të duam, nuk del një pamje, dhe ju jeni qartë për këtë, dhe mënyra se si ishte vendosur ajo kamera sigurie, se si ishte filmuar pozicioni e tjera me radhë. Po të lutem tani se mos na bën sikur është filmim i policisë i vendosur nga njerëz dhe tani un mbaj përgjegjësi për këtë që them. Kush e ka bërë? Jam mbaj përgjegjësi këtë që them. Mbaj përgjegjësi për këtë që po them. Dhe është një gjë dhe kjo nuk i bën der vendit, sepse në fakt në vend që të merreshim sonte me akuza që rëndojnë mbish presidentin e vendit, mbish kryetarin e parlamentit, mbish ministrin e ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës, mbish kryeministrin e tjerë me radhë, është njeriu më dominant ndër tre më dominant politikën shqiptare, në fakt po merremi si veproi policia dhe policia e shtetit me në krye Ilir Prodën dhe Ervin Hoxhën si ministri i brendshëm mund ta kursente këto pamje dhe ne të diskutonim ka bërë korrupsion Ilir Meta, s'ka bërë korrupsion. Tani, ka prova për pastrim parash, s'ka prova për pastrim parash. Shumë shkurt, kjo është e gjitha. Tre pika shumë shkurt. Po, e para, reagimi i ministrit tregon se reagimi i mbrëmshëm, po thyse në kor, i gjithë njerëzve që dhanë opinion në përstudit televizive, apo jo, mbi ngjarjen i ka shqetësuar shumë, sepse mbrëm ishte një emrus të përbashkët. Ajo ngjarje është minimalisht e shëmtuar.